Certifikimi zyrtar i rezultateve të zgjedhjeve të 25 prillit do të shënoj edhe fillimin e një procesi që do të jetë i pari në historinë 30-vjeçare postkomuniste në Shqipëri. Partia Socialiste do të marrë nismën për shkarkimin e presidentit të Republikës, Zotit Ilir Meta. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, Taulant Balla, e njoftoi këtë përmes disa postimeve publike sot. Por zyrtarisht Zoti Balla ka bërë të ditur se kërkesa pritet të bëhet javën tjetër me përfundimin e procesit të numërimit të votave. Ndryshe nga komisioni parlamentar i ngritur vitin e kaluar, ku argumentat për shkarkimin e presidentit lidheshin me veprimet e tij në raport me kushtetutën, kësaj radhe argumentat i referohen sjelljes së kreut të shtetit gjatë fushatës elektorale. Dy ditë para zgjedhjeve, kryeministri Rama në daljen e tij të fundit publike për llogari të fushatës elektorale ju referua shkarkimit të presidentit, por kësaj radhe duke patur si argumenta sjelljen e tij gjatë fushatës elektorale. Presidenti ka dal nga roli i tij si kryetar shteti duke zbritur në fush betejën politike në një proces zgjedhor. Gjua e tij ka qenë përçarse dhe nxitëse e dhunës dhe ai ka luajtur një rol që ka dëmtuar edhe marrëdhëniet e Shqipërisë me partnerët strategjik të saj. Por si pas një postimi të zëdhënësit të presidentit, kreu i shtetit shprehet se do ta lërë zyrën kur i mbaron mandati kushtetues. Presidenti Meta shpreh keqardhjen për tjetërsimin masiv të votave, por kjo ishte e pritshme për më tepër që nuk u morën masat e duhura për parandalimin e këtij krimi të rënë zgjedhor. Presidenti Meta, në respekt të sakrificave për demokracinë që ka bërë Lëvizja Socialiste për Integrim, i njofton të gjithë anëtarët dhe simpatizantët e saj se më 24 korrik 2022 do të rikthehet për të marrë kartën e antarësimit së LSI-s dhe do të bashkohet përpjekjeve të rinjve dhe të rejave për Shqipërinë e shqiptarëve.